Burime e zyrtare nga Drejtoria Rajonale e Policisë së Korçës bëjnë me di se është hartuar një plan masash që do të vijë në zbatim nga dita e hënë dhe gjatë gjithë sezonit shkollor. Kontrole rigoroze për menaxhimin e trafikut dhe rritjen e sigurisë pranë objekteve mësimore janë këto objektivat kryesore të këtij plani masash të policisë. Policia e Qarkut sqaron se për mbarvajtjen e këtij plani do të rritet numri i efektivëve dhe do të shtohen patrullimet. Plani përfshin detyra konkrete në drejtim të qarkullimit rrugor dhe sigurisë, sidomos në fillim të procesit mësimor, në pushim dhe në mbarim të tij kur nxënësit dalin nga shkollat respektive. Në këto orare, vjet re se trafiku në qytetin e Korçës, por edhe qytetet e Qarkut rëndohet nga lëvizja e mjeteve të shumta. Masat me rast në fillimit të vitit të ri shkollor janë ndërmarrë nga policia tashmë në të gjithë Shqipërinë.